dhe gënjeshtrat e Zotit Berisha kanë nisur prej datës 9 shtator, ju një publikisht dëshmitar, dhe vin e bëhen groteske në proporcion me dëshpërimin e ti dhe bërin e ti pakic absolute. Por unë preferoj ta lë të shkuar mbrapa dhe t'ju them shqiptarve që ata që na kanë mbajtur 30 vjet në vend numro, ata që kanë mbajtur Shqipërinë si plaçk, si pengun e tyre për 30 vite, do të mund t'i largojmë vetëm duke u bërë të gjithë bashk, jo rreth një sigle, por rreth vlerave. Dhe Partia Demokratike është e vendosur që ndrojë për këto vlera, për vlerat e drejtësisë vërtet, për dhënien e fund pa ndëshkueshmërisë korrupsionit, i cili është armiku numër 1 i mirëqenies së shqiptarëve. Dhe për një demokraci e cila jep mandatin, por dhe shkarkon qeverin me votën e qytetarve në mënyrë që t'i shërbej qytetarve. Dhe t'jeni gatshëm të merrni pjesë në zgjedhje? Pyetja e parë, në lidhje me kuar ju në të dekatës tuaj si deklarues para prokurorisë të ketë hetim të personave konkret për shi? Kam kërkuar hetimin e plot dhe të gjithanshëm dhe inkurajoj organet drejtësisë të bëjnë hetimin e plot dhe gjithanshëm të kësaj ngjarje, sepse për fat keq, nuk ishte asgjë më pak se sa një organizim i vetëdijshëm, i planifikuar, një tentative vrasje mes demokratëve për interesa të ngushta personale me autor një grup të strukturuar kriminal ku nuk janë demokratët, as interesat e demokratëve, ku janë interesat e një personi dhe të mercenarëve dhe të një grushti personash me rekorde kriminale që të gjithë e pam, që ishin të Zotit Berisha dhe të antarëve të funksionit me kam kërkuar hetimin e gjithë se cilit nga i pari tek i fundit dhe kam kërkuar që drejtësia të zbardhë dhe të vërë para përgjegjësisë të gjithë nga i pari tek i fundit, nga Sali Berisha tek i fundit, por jo por duke bërë një dallim të qartë dhe një diferencim të qartë midis organizatorëve, orkestruesve, urdhëruesve të dhunës që besoi gjithë bota i pa për fat keq. Ju e keni identifikuar. Amlionit marrë vetëm për fat keq i pa gjithë bota, jo vetëm Shqipëria. Dhe atyre demokratëve, atyre pak demokratëve, të cilët u ndodhen aty, u distancuan dhe që e kanë kuptuar sot që u përdorën si fasadë. Ju keni identifikuar Basha. Janarit apo më tepër Zoti Basha? Urdhone? Kishte vetëm dhunë në datën e 8 janarit apo më tepër se kaq? Çfarë plani kishte sipas? Besoj që jam i qartë në ato që kam thënë, nuk kam gjë tjetër çfarë shtoj. Basha, Meta sot ka folur për zgjedhjet parakoshme, do të jeni mund të përgjigjem për diçka që nuk e kam ndjekur, jam i sigurt që do të kemi një mundësi për të komunikuar për këtë çështje. Po për sa i përket fundamentalistëve, keni një koment? Disa persona duke dalë nga në balkonin e zyrës tuaj dhe janë përplasur fizikisht me protestues të tjerë. I keni identifikuar dhe ja ke thënë thonë emrat e tyre prokurorisë? Jo, unë s'kam arritur të identifikoj, sepse po të shikoni edhe vetë pozicionimi i dritares dhe i gjithë rrethanave aty e bën të pamundur identifikimin, veçanërisht në kushtet e sulmit që ishte në ndërtesë, por kjo është detyra e drejtësisë. Me radhë, me radhë. Kjo është detyra e drejtësisë të zbardhë eksaktisht atë që ka ndodhur. Ai balkoni është balkoni brenda suaj, nuk do të bëni dot përgjigje nëse nuk arrini keni durim ta merrni përgjigjen deri në fund. Unë nuk merrem me identifikimin e kush hyn dhe kush del në Partinë Demokratike. Prandaj duhet të jemi pak qartëftot, sepse kemi një përgjegjësi, secili nga pozitat e veta, unë si kryetari i Partisë Demokratike, si kryetari i opozitës, ju si gazetar, që mos t'i ushqejmë qytetarëve gjithçka që na vjen në mendje.